Bashkia Pogradec është ndër të parat në qarkun e Korçës, e cila ka numrin më të lartë të familjeve në nevojë dhe rastet familjeve në nevojë, televizioni Sot Shtati ka trajtuar shpesh herë. Këtë herë jemi përqendruar në lagjë numër 2, ku 54 vjeçari Patmir Muça jeton në Ibanez të jetë amortizuar. I sëmur me statusin e invalidit, por trajtohet vetëm me ndihmë sociale prej 3000 lekë të rinj, ku atij do t'i duhet të paguajë qiran, ujë dhe drita për të mos vazhduar më tej se çfarë nevojitet një invalidi. Unë kam shqetësim, kam qenë i shtruar në Nën Tereza në Tiranë. Kam pjesën në e djath komplet të mpirë, që në kema dhe në qafa, mrapa, komplet që këtu. Kurohe me ilaqe, ja ku janë. Po bej vitin e tretë, që kurohe me regullisht me ilaqe. Marrë një ndihmë ekonomike thjesht 30.000 lekë të vjetra nga shteti. Me qira jam, si që shikoni vetë, në kushte shumë të vështira, nuk e përballoj dot. Nëse s'kam edhe mundësinë dhe të punoj dhe të po të këtë punë, nuk punoj dot, jam invalid. Kush po kujdese për ty momentalisht? As kush fare, vetë do gjithë zotë lartë në qelë, as kush tjetër në tokë fare. Të nëmërojnë një pjesë shoqërie që më kanë ndihmuar me mundësinë e tyre që kam patur ekonomike familjare tyre, kush 5.000 lekë, kush 10.000 lekë që kam, që thërë kam përbaluar atë që e pare qera një herë, se nuk po pjotë të ushqimi këtu. Ushqimi, është 20.000 lekë të vjetra, ujë i dritë dhe vinë rrëth 55.000 lekë, me gjithë qera, kjo është. Ti e tonë i vetëm këtu? I vetëm. A ka mbroje kjo shtëpi? Ska, si që shikoni vetë, ska zjeve, kam një rezistencë të ati, po se vetë do të sepse harxonë energjinë, unë s'ka më se të apaguaj. Po kërkoj ndihim, çfarë mund më japin në to pushtetet vendore këtu? Mund si pas mësi së tyre, të gjithaj nuk po kërkoj gjera luksi, sepse situata nuk eshte t'ilë dhe. Ushqim, ta buk, tjetoj. Nuk kam buk për momentin. Jam në kushe shumë të renda. Nuk di nga ta filloj, nuk di që atë bej. Si që thash, kam bere dhe kartat për kemp, ndihim sociale nga bashkia, po ben në 7-8 muaj, dosja është në Tiranë, nuk di s'kam marrë përgjigje akoma, më tha do presësh përgjigje në bashki. Përgjigje s'ka ardhur. Për fatmirin asnjëherë nuk ka patur gëzime, skamja dhe mjerimi e ka shoqëruar gjatë gjithë jetën dhe sot apeli është të ndihmojnë me çfarë të kenë mundësi. Pasi brenda kësaj dhome të ftohtë, darka është pak miell dhe ujë të bëra bashkë dhe me masën që është brenda një tigani, nuk do të kaloj një vakt, por dy të tillë.